Veterani i Shteteve të Reja që dikur përbënin ish Republikën Socialiste Federale të Jugosllavisë, ka sjellur edhe problemet e veta rreth ndarjes së aseteve ekonomike, e një ndër ato asete sipas Agjencisë Kosovare të Privatizimit është edhe prona në ulqin pushimorja sindikaliste Kosova 1, ka një, pasojat e së cilës kanë përcjell komunën e ulqinit plot 35 vite. Dhe së fundmi, sipas vendimit të Gjykatës Supreme të Malit të Zi, kësaj veçeverisje vendore që atë vitit 2019 nga llogaria ju hoqën gjithsej 6.486.575 euro. Janë marrë miliona prej buxhetit komunës Ulqinit ose mund të them qytetarëve të Ulqinit. Pa asnjë farë fajit ose pa asnjë farë do të thotë arsyet cilën komuna edhe qytetarët do të thotë ju shkurtohen 6.400.000 euro. Faktikisht janë marrë taksa paguzve të Ulqinit dhe ne jemi shkurtu për aq pare, jemi shkurtu për aq investime, do të thotë për aq shumë. Gjithçka nisi në vitet 80-ta, muatëherë kur 573 kamp shtëpisa për pushim dhe rekreacion të punëtorëve të Kosovës u shembën me urdhër të Komitetit të Partisë së Atëhershme, me pretekst se pushimorja ka një në plazhin e madh nuk është ndërtuar sipas ligjeve, që do të thotë leja ndërtimit edhe kushtet urbanistike teknike nuk janë dhënë në pajtim me ligjet që ishin në fuqi me periudhën e asaj kohe. Subjekti i cili ka kërkuar përcimin për ndërtimin është bashkësia e veçeverisjes së interesit të punëtorëve, për pushim dhe rekreacion të punëtorëve të Kosovës. Dhe ajo çka është reale në gjithë këtë katrahur çka ka ndodhur, u është mohuar e drejta ligjore për ta shfrytzuar diçka që kanë kërkuar dhe u është aprovuar në një farë forme. Dhe në anën tjetër, nëse i referohemi kësaj pjesës përfundimtare, me çdo drejt dikush mund të prish çka nuk është kompetent. Megjithatë, bashkësia veçeverisës së interesore për pushim dhe rekreacion të punëtorëve të Kosovës, me selinë në Prishtinë, përkatësisht kompania e tyre Rekreaturs, e dorëzoi padinë gjykatën ekonomike të qarkut në Podgoricë kundër komunës së Ulqinit, si dhe kundër BVI-s për banim, punë komunale, urbanizëm dhe rregullim hapësinor të komunës së Ulqinit për kompensimin e dëmit. Janë futur në lojë, janë futur shumë aktorë. Pra kemi të bëjmë përpos aspektit politik edhe aspektit juridik. Kemi të bëjmë këto, kemi të bëjmë me grupe të ndryshme të interesi, të cilat, si thush, janë përfshirë edhe mendoj se, si që themi ne me gjuhë popullore, është munduar që të goditet ai që është me i dopti. Me i dopti ka qenë komuna Ulqinit. Por afera këtij dëmi vazhdon edhe gjatë viteve të 90-ta, kur Rekreaturs u shpërngul nga Prishtina në Budv e që kalon në pronësitë e manjatit Dushko Kneževiç, pronarit të Atlas Group. Çështja kryesore janë këtu, nëse mund të dajmë në tri pjesë, është se si ka ardhur deri tek regjistrimi i një firme sindikale në një firmë ekonomike, subjekt juridik, sepse me ligjin atëhershëm mbi marrëdhëniet e punës, do thotë nuk ka mundur një firmë sindikale të regjistrohet një firmë ekonomike fitim prurëse juridike. Këtë rast si bën në Rekreaturs. Do thotë ai ishte para çon. Në siç mendohet, në bazë dokumentacioneve, tre persona që kanë qenë refugjat në vitin 99 më herë pas lufte kanë bërë regjistrimin në Rekreaturs nga një firmë sindikale në firmë ekonomike dhe është regjistruar në Prishtinë. Pastaj është shitur me një çmim shumë kontravez, do thot për 60.000 euro. 60.000 euro si fim, edhe me drejtet e detyrimit që ka pasur në këtë rast në Kanje, edhe në Kamenovo në Budë. Kjo firmë që në fillim ka qenë e regjistruar si ndërmarrje shoqënore, ajo në mënyrë magjike brenda natës paraqitet si firmë private, edhe gjithë kjo bëhet jashtë ligjit për privatizim edhe të Malit të Zi edhe të Kosovës. E ku më pas, procesi ka një kundër komunës së Ulqinit, nisi me ashpërsimin më të madh. Në fillim mund më thanë që ky ishtë një shembull tipik i krimit të organizuar ku ka edhe përkrahjen edhe politike.
Dhe më thanë, gjatë vitit 2014-2016 mund të them, dhe më thanë, ishë një periudh për cilën mund më thanë me përgjegjësit plot që kërkush nuk ishë marrë me mënyrë sistematike me problemin e kanjishit. Ka pas shumë pa djeni edhe pa nga ana atyne që janë dashë të mbrojnë këtë rastin ka një edhe këtë proces ka një nga ana e komunës pikësparit edhe atyne që kanë qenë thirrën që të mbrojnë ka pas një paafsi edhe një padijeni shumë të madhe. Me të kuptuarit se rasti ka një është për shpatë Demokleut e cila rri varë mbi komunën e Ulqinit, deputetet opozitar nga Ulqini në mars të vitit 2015 kanë njoftuar kryetarin e gjykatës ekonomike Blazho Jovanić dhe kryetarën e gjykatës supreme Vesna Medenica me veprimet e gjykatës së deriatershme Milica Popović, si dhe përsëritën qëndrimin e avokatëve të komunës së Ulqinit që gjykata ekonomike është jo kompetente për këtë lloj të procesit gjyqësor. Kemi të bëjmë me rastin të cilën është gjykuar 35 vite, disa herë është prur vendimi dhe çmimi ka varuar prej 1 milion euro të kontestit dhe 10 milion euro. Do thotë, 10 fish është rritur çmimi dhe kjo është pikë pyetje. Si thash më herë, krimi të organizuar atëherë ndërmjet firmave dhe sindikateve, ndërmjet dy shteteve, në këtë rast kemi edhe gjisorin. Dhe vlerësuesin ekonomik i cilin e ka bërë. Do thotë, një nuk mund të bësh një vlerë caktuar në disa objekteve, mund të ka bosh deri një fish, dy fish, po jo 10 fish. Dhe së fundit do thotë këtu kemi tri instance gjyqësore, do thotë shkalla parë, shkalla dytë, shkalla tretë dhe zakonisht këtu një proces gjat 5-10 vite. Së fundit herë mrena 3 vite në 3 shkallat është zgjedhur ky kontest. Ndërsa në anën tjetër, Agjencia Kosovare e Privatizimit për vite më radhi ka kërkuar drejtësisë mandazese që të anulloj vendimin për shvendosin e pretenduar të selis nga Prishtina në Butë. Por këto kërkesa u refuzuan, ndër të tjera, institucioni pretendon se nuk do të heqdor nga ushtrimi i së drejtës për të kthyer pronën në madin e zi. Agjencia Kosovare për Privatizim në atë kohë në bashkëpunim me Komunin e Ulqinit kanë kërku të rishqyrtohet lënda. Për dy vite, radhazi është bloku lënda dhe, për fat të keq, e tham këtë, gjykata ekonomike dhe gjykata supreme e shpall vendimin në favor të rekreatursit, dhe me thanë ma avon që i bëhet pjesë Atlas Grupi. Kosova ka të drejta të plota, si në rastin kënje, e tham me bindje të plot, edhe në Kamenov të kërkojnë pronën e tyre. Si mund të arrihet kjo? Kjo mund të arrihet me marrëdhënie të mira midis dy qeverive. Konkretisht, siç ishin deri më tani midis Malit të Zi dhe Kosovës. Nuk duhet lënë pa acekur se kjo është një dallaver, ta them politike, dhe këtu me këtë lënd ka të bëjë dora njeriu për disa interese të ngushta personale. E gjithë kjo çështje e mistershme ka një, i plotëson të gjitha kushtet hyjnë në analet e gjyqeve, jo vetëm të Malit të Zi, por edhe ato ndërkombëtare, sepse gjatë tërë procesit, Komuna Ulqinit ka treguar për paligjshmërinë, e cila e përcolli procedurën e transformimit, privatizimit dhe ndryshimit të selisë dhe pronësisë e rekreatursit. Mirë po, gjykata ekonomike nuk arriti ta zbuloj këtë krim të bërë në mënyrë perfide dhe të organizuar. Këtë lojnë ka ndoshta edhe elemente të krimit të organizuar, dhe me siguri më ndaj se kjo do duhet të jetë në kokën që vjen, duhet të jetë në qendër të jetimeve të organeve kompetente, të cilët duhen definitivisht me të regu a ka vend për një dëshim të tilë apo jo. Ka të bëj me krim të organizuar, them krim, sepse e përmena më herët vlerat të cilë është rrigun, dështë a organizimin ndërmjet disa institucioneve dhe në disa nivele, si tek firmat, si tek shtetet, si tek gjyqtari e gjykatëve. Por nuk është tek ne që ta zbulojmë apo kaska, të duhet prokurori special, duhet prokurori shtetëror, prokurori komunal, të cilë asë njëherë nuk kanë nisur një inisiativ tjilë që kjo të zbulohet. Ne besojmë që gjykata kushtetuese të paktën, si institucioni i fundit të normalizimit,
një farë mënyre do të zbuloj disa caka të cilët kanë ndodhur këtu që kanë bënë me elemente kriminale dhe do të zbuloj diçka. Me privatizim të gjitha ndërmarrjeve të komunës së Ulqinit, shkatërrimit të Galebit, shkatërrimit të Kryporës edhe hotelit Lido etj., domethënë vjen edhe kjo si vendim gjyqësor i cili tash hyn në xhepin e secilit qytetar të komunës së Ulqinit i cili mbush buxhetin e komunës, pra zbaraz buxheti i komunës për një kompani e cila është fare siç pam si zinxhiri edhe gjurmë si shkojnë nuk ka të bëjë më as me sindikatën e Kosovës as me Kosovën si shtet si pal në këtë proces. Edhe me siguri që është një pyetje një korrupsion i cili herët avon do zbulohet të zbardhet plotësisht. Komuna Ulqinit dhe qytetarët e saj pothuajse 40 vite janë pengjet e rastit Kanji dhe vazhdojnë të jenë, sepse ndjejnë pasojat e tija juridike, ekonomike dhe financiare. Edhe pse në pritje të një akt vendimi të gjykatës kushtetuese, në të ardhmen ky proces gjyqësor maratonik, i ngarkuar me paligjshmëri të shumta, duhet jetë lënë hetimit të prokurorisë shtetërore të Malit të Zi, por siç duket edhe të asaj evropiane në Strasburg.